Studio jemi në hapësirën e telefonatave, mirëmëngjes për gjithë ata që na bashkohen në këto momente, gjithashtu mirëmëngjes dhe telefonata e parë në studio për ditën e sotme. Përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Zodri. E para jerë ngushëllime e familjes, që janë ikë me fjallë 3 yje dhe nona vetë 4, për gabimin e ati babës vetë me fjallë, babës mime. Këto dha nuk e dihon këto familje të reja, dëshimin fjallë që përkryohen me fjallë ta. Qifte të reja, unë nuk e di që përgjësi e kanë me fjallë, se këta e marrin si lodër me fjallë martesën. Këto martohen sot edhe kujtese jeta me fjallë është vetëm që sa të pusë shurnazën e ula me fjallë, që kalosh këtë tjera me fjallë, dhe të se vetëm ta dy me poqetë, e këtëm? Ora ka dy dyrime për familje, është dy dyrime, kënohet e në konga, iku beqarnia. Ku martohesh, marohesh të gjo, do t'i kryohesh familjes, ba. Do t'i kryohesh familjes, miri, keq, bëj betimet e ku martohesh. A e kupton, si e tre fëmijë ti, edhe i thu, i din me rrugë të modhe tjetër, sa e dish do me thone, kjo është qeveria, i lutëm qeveria se qisë një lish për ta, se këta njerës nuk janë me fjallë, ta janë kafsh, se t'lesh tre fëmijë me fjallë, a kupton, në dërgjë zotit, ti qisës me skatër rrugëve, a i ka një përgjësi penale, dhe a i do, po s'ka e ligje këtu, tan, është për të nëjtë atë rafmet një unë ku është, ashtë, është për të thonë për rafmet atit. A i ka tisë e mirë me i fjallë, a i të rrgullot e mirë me i fjallë, po të boshe këto shkelje, këto pisë ligje, të mas ka e ligje, të më. A i tan, që ti more shjedën tre jyjeve, a ti shto me thonë me gjithë nonën kada. Gjarë shumë e rëndë, pa dhe. Nuk e di me i fjallë, se të thonë, u vranë këtu, u bonë aty, edhe nëmi zi. Po jo mërë jo, kjo është për të vëtë durën ka tim. I për tjere është edhe që si lisë sa më shpet për këta i, për këta që venë u nazën dorën e dalin si gangster, gjasme, këpëton, se vetë këta ti të bëjmë, mas ka e liqe e qefë ta. Ka që kjerë shumë farinejë. Farinderit ju për telefonatën, zotëri, të uroj ditë më barë. Do të presim një tjetër telefonat në studio. Mirë më gjesë telefonata, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Komplimente për lukun tuaj djalë dhe për artiklën e bukur mbrapa. Faleminderit, faleminderit. Dhe respekt televizionit tuaj. Shumë faleminderit, po, ndërruar. Këtu çan të flasësh, një vritet atje, ça mbyten, ça këta pasurojnë, shëndrojnë këto ministre dhe këto të gjitha krave, si nga opozita dhe nga pozita, këto ministre dhe këto deputete t'i shikosh njëra është Cardi B, tjetra është Kim Kardashian. Njëra është Gigi dhe Bella Hadid, tjetra është ajo Katerina Zeta Jones. Të shikosh atë Toni Gogu në zbërë si Tom Cruise, të shikosh shikoj atë Barjan Begë që vete takon papën, a kanë vest efekta. Ku këtu është një mjerim, një fukarallëk, një... Edhe këta politikanë flasin e një gjutë të gjitha krave. Flasin e, kur venë në fund fare, duken se ku shanë. Flasin e një gjutë të papranushme. Kur venë një ashteti, të ashti si këta sta, në si të botës, duan të duken, dajnë dhurata, dajnë qmime, dajnë... Të mirë të botës dhe të lishtë e shpis. Edhe për njerëzit këtu, nuk se popu, po njerëzit, po i shtypin, po i shtypin me kamë. Nuk kam më kezë, në kone në verë që ishte diktatur, që edhe kishim shumë të drejta. Edhe atere ajo ko ishte shumë e mirë dhe unë nuk e di, kam nostalgji për atë ko. Shofë dhe kryeministrin tonë, nuk e di, ndronë ato kolajet, pikturonë, vete takonë ata të huajt i pusë, i bje, qa dhe u bje në gjunjë, nuk e di qa të temë, nuk e di. Kër këtu është një gjendje keqe, dhe thonë për turizmin, Bumi masë, Shqipëria zhvilluar, ca zhvillim? Unë nuk pas zhvillim. Të veshë dërmish 20.000 lekë kokre veshë dhe spuqur. Të veshë në qamin, si, ata që kanë vakur, 200.000 lekë ajo, shafloni dhe qaga, po kush do rria tje, kush do shtrijet? Ele masë që ka miliardat, pa qamë thonë mua këta, qamë thonë mua këta. Një zveni do të në plash njërë, se nuk të në njëri të veshë në plash. Kemi lumin, malin, detin, fushën, ne nuk vemi dot, se këta i kanë zaftuar, pa shko shko, se e diku vete, shko një provoje, nuk e di një gjëndje keqe, ne shqiptarës din ku vemi, na kanë braftisu fëmit, kanikur,
edhe nuk na tërgojnë ma asni lek. Lek edhe vemu për plashet e botës e janë betu atu Shqipëri zvinë ma, edhe kur i marim në telefon, në thonin bani Edi Ramës dhe Sali Berishën, nuk ka ku vete ma. Të kuptoj, ka, zë. Nuk e di, nuk, njerëzit nuk, zdi që anë ati o mbys, asjeri nuk ngrijet, nuk ngrijet asjeri, se shqiptarët mbajnë se hirë, ose anë, se vila ose anë sbiun, janë, kanë fri, kanë frika sakë, se kur vën një robinet, ke qezë ma shqipistande, ose ndro një bravë dere, vinë me vrapë policia dhe tje ditajt, ku se për të ratit, se nuk e dini pra të nanën atje, pra të zonjë ndërruar që, djesë të më fali ajo familja, o gjithi që thonë tre fëmimër, njerëzit kërkojnë fëmijë dhe nuk me i bëjnë dotë, kurse ne imbjusim, po njerëzit po vene për shqitane, po kurojnë me dhe s'po bëjnë dotë një fëmijë, po pëse ata, prindrit ata i qupës, mos të ngrijen tani, po ta këshin manë ata vazhën e tyre, edhe a i të vazhën të jetën e ti, zotë i kandarje. Le të paragjikojmë se këshu jemi, ne paragjikojmë e shajmë gratë botës, unë djerim namin qupave të botës, spionojnë njëri tjetin për i bravë dhe dhe për një robin e qesme, edhe për të gjëra asë njëri nuk ngrijet. Unë nuk e di, nuk. Shofë ato plejtë që kërsen me Edi Ramën dhe me Rion Velien, shofë të tjerë që ture mbra pa opozitin, një gjëndje shumë e keqe, që atë thua shdu. Se shpuna për të sharë. Nuk e di, këtu shumë keqë. Kuptoj zonë, të falenderoj për telefonatën, për gjitha opinionet që ndave me ne. Përshëndes, ne do të presim tani një tjetër telefonatë në studio. Mirë më gjesë të lutem, më dëgjo vetëm nga telefoni se interferon nga televizori. Përshëndetje. Si e zotri? Nuk e di, duke se gërën linja. Mirë, do të presim një tjetër telefonat në studio, ju lutem keni parasysh që të komunikojmë bashkë vetëm në përmjet telefoni, sepse unë basim ko nëse në gjoni nga televizori. Mirë mëngjesi, përshëndetje. Duhet të flasë qikë për e ngjarje në Shkodrës. Po, pa tjetër, zotri. Për që si kanë njerëzit, për që si më të madhe e ka shteti. E ka shteti dhe policia. Pse me ndoni se ka shteti? Neve kemi punuar jashtë shtetit dhe atje ku kemi qenë shqiptarë, atje atë mënyrën ton tjetjesës dhe kulturën ton që vitëm druja ben zamet, na vinde policia në derë kur i bërtisin fëmive. Edhe shumë të tjerve ja u kanë marë fëmijët në përqendrat e edukimit, në përqendrat e rehabilitimit. Kupton? Kuptoj. Policia, ku është policia? Ku është si për të fëqishmi lagjes? Nuk i dinde që që ndoste në familje? O për dhe dalin ferrave, dalin për ferra, në për kvesa, për të marrë nga 5.000 lekës e 10.000 lekës shoferave. Prandaj, ku është e Spiropali që na del në për Shkodrë, bashkë me atë krye bashkiaku, në për Shkodrë, andese, ku e kanë jetën qytetarve? Ku e kanë jetën qytetarve për të mbojtur? E dyta, duhet të bëjë një sirje shqiptarve në Greqi, kur të vejë kryeministri atje, mos dhe që qëllojnë me veze edhe me kosë, me jaurti dhe afgotë të zemë kryeministrin, se aji është kryesori që në dëboj. U këthujem edhe bëjë ikim prapë, për dhe të kojëm i të ikim prapë nga vendi, se na e këthuj u Shqipërinë në një vend narkoshtetë në mes të Evropës. Gjithë të mirat. Falenderit për telefonatën, zotri. Përshëndes, do të presim një tjetër telefonatë të lirë studio. Mirë mëngjes, telefonata, përshëndetje. O, mirë mëngjes, zotri. Si e, zotri? Mirë ka dorë, zotri. Gëzohem. Lush i Shkodrës. Përshëndetje, Lush, si e? A di që i thamë dëmonit dhe mu bo tërmek. Mu bo tërmek, mu bo analizat Lushit e të mëj vuglje, të mëj mëllje, si e tek e kuasit. Po këta kanë nëru emnat mërësat një, po kanë nëru emnat ku, kanë nëru emnat e kanë nëru punët, po kushion të një ata që në kanë sonut të shfa vjetë. I këtë për thamë dëmonit, pasur të më prejdek se kush ka ledë dhe desin. Për dialogë më në dëmonit, ka thonë lush i Shkodrës, po është zotën, zirja si tërmeku ujë në zi, qëti parlament që ashtë zirja edhe lushit, edhe gjithkuj,
edhe media të gjithë kuj të hinë për shnorit. Mas ketë shirë për të kënë. Vërë të bojnë analizët e vetë a forësët e vetë se kush ka le, e dinë që dëbdesin i ditës ko ka shkënë. Po e me të lënë në këtë Shqipëni. Ne do më të lënë e me. Ta bojnë termik, termik, termik. Do të honë tonë njësëj, do të punojmë tonë njësëj, do të veshna tonë njësëj. Jo krejt njësëj, po të papën 50% kjena të knoqën e vëna. 50% në e fukaraja, kjeni knoqën. Po si, lush-lushi i dënum me mlele popët, me dikim popët, me mlele popët, me protesta, e sët ashtë papën sën. Po si kishëm në jonë papën, mu më kishin pushkatu, mërë mu i jenë rëndë, por mu më kishin pushkatu që kanë bonë mu mërë. Dhe si ma merë hududin e babës, hududin e gjyshit, si ma merë ti e ma shetë, e më lënë mu pa punë, pa shkollë, pa kurzio, pa, o i kanë bërë të në tërtuar, njërë zore këta. Këta e më qenë fort për praktikë, vedin e kanë bërë praktikë, edhe e kanë bërë popin praktikë. Këptaj. Sot e kanë futë të teoria, më zëdi, teoria nuk ka mishë e shpirë. Gërështë e fito këtë vëndë. Dëmonit i bajë thirje, edhe të në vëmës, që ta nimojnë dëmonin të kësajnë Shqipnin në fedë vetë. Kush ka le, i ditë dë desit. E më të mund, o për i poshtën, o për i mirë. Të përshëndes, Lush. Presim një tjetër telefonat tani në studio. Mirë më gjesë telefonata. Mirë më gjesë. Përshëndetje. Edhe respekte për sjellën tuaj. Faleminderit, zotri. Unë lezoj, ju do t'ju lutë sa të ndishe me vëmendje. Unë lezoj në karën e majtë të karën tuaj gjithë informacionet politika ekonomike, ndër të tjera lezove aty një shkrim ku thoshte Trumpi, administrata e Bidenit, është një administrat tiranie. Edhe Biden e quajte diktator botëror. Tani unë, kur bëjmë analizën sot balancimet, që më dele vërtet. Pse do të ashti? Se li të pita pse? Dele vërtet sepse kjo administrat, duke përfjaturin Blinken dhe Exo Barqen duke fityra dhe me honë mafioze, s'palën se li berisht non grada. Tani, po për qëfar non grada? Se li berisht për qëfar nuk do të bërja shkona? Për qëfar non grada se li berisht? Për qëfar? Tani, për korupcion pasiv. Tani, thuf për korupcion pasiv, berisht kjo se tupfne. Po minus demokracis, kjo se akoma ma keqë. Kjo së përdojnë durë në kokë, një një kokë ky, ku ka gjenë fërë mërtar i demokrati shqiptare në 90-ën e dirin ditë të sotë, që ku është garës shpije. Kjo pra, do të them unë, përdojnë një fjallë populore e urtë që thotë, i zoti e nxirë gomën nga balta, as kush tjetër, edhe ose vërtet kjo, ne, këtu ku jemi ne, ta mërë dhe në komitet në ngushtë, po jesi ta mërë më këtu si Shqipëri, si komë, në vend ku ta zhvillohen nga balta. Ndërkombëtarët nuk kanë çfarë bëj këtu. Ndërkombëtarët u lidhen drejta që mos të mbështesen, mos të mbështesen. Mafiozët, hajdutët, gangsterët, vrasësit, kriminalët. Mirë po këtu, çka ka dalë këtu? Kemi ndihmë me vëmendje sa? Po, po. Do të lutja. Çka ka dalë këtu tani? Ku po mbështetet këtu? Këtu po mbështetet ndërkombëtarët kryesisht nga FBA-ja, kjo administratë. Mafiozët, gangsterët, vrasësit, kriminelet, hajtutët, korruptorët dirin palës, me në krye Edi Ramën. Këtë gjuar që një fjallë kundra Edi Ramës dhe rimësot për kundrasive të vlavdi. Pra, kjo kërë shkrim, unë si qytetarës ishtë, unë bëjë balancimin, unë bëjë analizën edhe në dhe le vërtet kjo. Ta të mbrofë ndërkontarët, të të mbrofë korupcionin, hajtutët dhe kriminelet kjo është e pa falsë, dhe është e tusë dhe skandaloze. Pra, kjo është ajo që se mund balancoj fjalin në zërit tamë. Gjithë mirët, përshëndetje ndërruar. Përshëndetje dhe kalofshi mirë, zotri. Falinderit për telefonatën tuaj. Do të presim një tjetër telefonata një në studio. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje, zoti gazetar. Përshëndetje ndërruar. Isha diçka për këta deputetët, politikanët, jam bërë me pasuri të lartë dhe gjithë botën me shpije me të gjitha, kurse populli këtu nuk ka të hajbuk. Që Shqipëria ka një pasuri të hajme lukë floriri. Janë pensioniste invalid, nuk provojnë një frukë që të marim. Ku shkon kjo para? Që nuk mendojnë për këtë popull këtu në Shqipëri? Ku shkon që jam me gjithë të vila, ta filosh nga një deputet më i ullët e të dalisht, ta filosh nga Zvicër e të dalisht në Amerikë me pasurit e tyre, kuse populli këtu s'ka të hajbuk. Është në mjerim të lartë, shumë keqë.
Juve çfarë pensioni keni, zonj? Un jam invalide, nuk jam punë. Mhm. Po e kam fjallën që nuk kemi të marim, nuk kemi ajta ardhura sa t'ja arrim, ne s'marim do t'i lachet se i kemi me lek. Pra ndaj po flasim që jemi në një fukaralek të ma, si popu. Jemi në mjerim, të themi, se nuk kemi. Nuk arrim do të blejmë një diçka që të hame të provojmë zëmbrë. Ka që flasë për këta, duhet të mendojnë më shumë për popullin. Jo indeksime, po të rrisin pagën. Tu është avej 450 euro pensionin e se pasuri ka plot. Jo me 100.000 lek, që do bëjmë me atone? Ja me ndo për vetën të ndë, meri e to dhe këse unë banë. Êshtë e vërtet? Absolutisht. Po, sa që kisha, zoti gazeta, miru pafsh. Të përshëndet, zonjë, faleminderit për telefonatën tuaj, që ngritët këtë shqesim kaq me vend. Kua për të zgjuar, do të presim tani një tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjes telefonata. Alo, mirëmëngjes dhe përshëndetje. Përshëndetje zotëri, si u gdhitë, si jeni? Për e ngushëllime dhe një natën e thellë para të fatkeqësinë e madhe të familjes së Shkodër. Patjetër ngushëllimeve tuaja i bashkojmë edhe ne. Në botë, në qoftë se ka kënaqësi më të madhe, nuk është pasuria. Kënaqësia më e madhe për secilin çift që krijon familjen e tij, ekonomik, jo pasuria. Dhe kanë dy ndështime. Ajo babaj atyre tre fëmijëve kriminal dhe ajo nëna që mori ata tre fëmijët është një vrasëse, një mosë vrasëse. Prandaj kërkoj thirrje gjithë opinionit dhe publikut shqiptar. Se edhe kafsha ku jeton pyll, i mbrohu listë e saj dhe rrezikon jetën e saj. Jo nëna me tre fëmijë për një divorcim që i bën bashorti. Indignat dhe revolt e them për gjithë ne shqiptarët jemi prindër. Unë jam gjysë në këtë moment. Për sa i përket të problemit të dytë që kam. Pa. Ti more nuk kanë, lender s'kanë disa që flasin këtu, po s'kanë as turp me vete. Ti shfrizojnë të fatkesi për ndjenja politike. Të gjonja një parafolës aty që më ngrinë të mua, që a i gdhijet e ngryset me ebën e Sali Berisha dhe sot qa fakte ka. Ja, po janë mbroju faktet që ka të Sali Berisha. Sali Berisha nuk lejo gjithë 91-shit vite demografia Shqipëri, po është një nga ata që shkatarojnë. Sali Berisha në Shqipëri kërkote të bendet 6 në ndorë 94 kushtetutën e tja që a i të bëjnë bret. Sali Berisha shkatarojnë 1996. Sali Berisha shkatarojnë shtrinë. Sali Berisha shkatarojnë shtetin. Sali Berisha bëri 97. Sali Berisha bëri 1 jenari. Sali Berisha bëri gërdesit. Sali Berisha ka vrat 200 djemë tropoj. Sali Berisha ka vrat 7.000 shqiptar. Kërështë i soqat i faraonit që fori para dhe ngrije të gryse në Sali Berishin. Kresh kriminali, kresh i fleri, që duhet gjeri e tërë shqiptar, e jo të shfaqin sot, me pat tërësi, e me pat këtërësi, e ngrien e Berisha Beri. Berisha është kure kriminali, është mëjë kejtë se i deri për Shqipëri dhe shqiptar, ta di gjithë botan varë, dhe më grishë mbrem në një emision ati, një kriminal tjetë, një bashkëpunor, një Putin, i vogër, një lirë meta, më dirë të ati e sure, pa ti këturpi, spake, strafe, qanë nuk friste, qanë flet. Paku duhet arrestoj urgjent i lirmetën, ose të shkrijet komplet paku. Me gjithë këto marzi, me gjithë këto pisnaj që kim vjera i nakoja, kundra drejtis, kjeshe vetë një shpresë e shqiptare. Arti ndrojet, u shteti ndrojet, po ndrojet me votë, e jo me krime dhe kriminel. Mirë zë... Shirrje gjithë atyre popullin të tëmës. Faleminderit për telefonatën tuaj, për shëndes. Do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare, kjo ishte hapësira e telefonatave për ditën e sotme. Faleminderit për vëmendjen.